Stina e verës dhe rritja e temperaturave bëjnë që fëmijët të jenë më të ekspozuar nga helmimi ushqimeve të konservuara apo edhe atyri që konsumohen jashtë shtëpisë. Nga Poliklinika numër 2 në Tiran, pediatra Sonila Brati listoi disa nga ushqimet në të cilat duhet bërë kujdes. Janë disa ushqime që në këtë periudhë të sezonit veror duhet bën kujdes. E pare janë ushqimet e konservuara, ushqimet që konsumohen jashtë ambientit të shtëpisë, akulloret, kryesisht prodhimet e detit janë shpesh risk për të bërë helmime. Fast foodet janë një kategori tjetër që kanë problematika. Mjekja Brati më të ishtoi se duhet një kujdes i shtuar nga ana e prindërve kur shfaqin simptomat e para. Po simptomat janë qoftë vjellat që mund të jenë disa herë gjatë ditës ose mund të nisin edhe gjatë natës dhe fëmia mund të ketë gjatë gjithë natës të vjella. Përgjithsisht mbetja e kontaktit me mjekun, ardhje tek ne për vizitë, marrja e këtyre rrit druzve oral nga goja që janë në formën e paketave siç është trisoli apo edhe shurupeve specifik që janë për fëmijët, probiotikët për diaren, konsumimin sa më tepër i lëngjë. Si pas pediatres, jo vetëm ushqimet e konsumuara jashtë mund të sjellin helmim, edhe ato të gatuara në shtëpi, por që qëndrojnë në një kohë të gjatë në frigorifer, apo edhe jashtë ti, mund të bëhen shkak i helmimit. Përgjithsisht, ju rekomandohet prindërve, po edhe vetë rriturve që duhet të konsumojnë ushqime të freskëta brenda ditës, të gatuara brenda ditës, jo të pasura 2 apo 3 ditë në frigorifer, sepse probabiliteti i helmimit edhe kontaminimit është më i rritur. Edhe gjatë viteve të kaluara në sezonin e verës, qytetarët kanë pasur shqetësime sa i përket konsumit të ushqimeve, pasi nuk i rezistojnë gjatë temperaturave të larta.